Jemi rikthyer në pjesën e fundit të programit dhe do donim të ndaleshim në këto momente për çantën e medikamenteve në plazh. Do të dim se çfarë të marrim përpara çantën e bukur me gjëra që na duhet që të ndihemi shumë mirë, shumë cool. Por duhet kemi parasysh edhe nga ana mjekësore çfarë të marrim të uta me vete. Nuk ndihesh dot cool kur të zë diarrea dhe të vjella të shtep pamundur. Unë do e mbaj listën time këtu, meqense kam një problem me shikimin, me duke qenë se po flisnim për syt, nuk shoh mirë larg, kështu që do e lexoj këtu. Atëherë, fillojmë një herë të mendojmë gjithmonë pa recetë. Po, barna pa recetë që duhet i merrni kur të shkoni me pushime dhe fillojmë me problematikat e traktit gastrointestinal që i themi ne. Pra, barnat për diarre, barnat për aciditet stomaku dhe barnat për të vjella. Fillohet gjithmonë me probiotik sepse janë bakteret e mira që rregullojnë mikroorganizmat në trupin ton dhe që bëjnë ruajnë atë balancën e të mirave dhe të këqijave dhe në rastet kur kemi diarre apo të vjella, kjo balancë prishet, ne e rregullojmë me probiotik. Prandaj gjithmonë ato duhen marrë me vete për të rinj e për të vegjël e për të rritur. Më pas. Kripra rihidratuese, bar kundër alergjive, tabletë hormonale. Kriprat rihidratuese janë ato që ne i quajmë serumet orale, si trisoli që është më i njohuri, pak lloje-lloje të ndryshme tashmë ka edhe biles me probiotik brenda. Ato janë kriprat të cilat merren në rastet kur keni humbur lëngje, kur keni patur, kur keni dehidratim, kur keni qoftë edhe djersitje të shumtë, më falni, dhe duhen marr pak nga pak gjatë gjithë ditës në mënyrë që të zëvendësohen ato kripra që humbin, ndihmojnë edhe në ndalimin e diarres në rastin se personi ka diarre. Më pas mos harroni barnat për aciditetin e stomakut, sidomos personat të cilët kanë problematika të tilla, barnat që ndalojnë diarren, siç është lobramidi, por dhe barnat që ndihmojnë kundra asaj që ne quajmë në gjuhën popullore kapsllëk ose obstipacion në gjuhën më mjekësore. Pastaj, duhet të mendoni pak për dhimbjet dhe për gripit ose virozat që mund të zënë. Në përgjithësi, hundët duhet të zhbllokohen dhe merren dekongestionues për zhbllokues të hundëve. Këto ndihmojnë shumë edhe kur hyp në avion dhe ke atë problemin e lartësisë që të krijon dhe presionin në vesh. Kështu që zhbllokuesit e hundës lokal janë gjithmonë shumë të mirë për t'i patur me vete dhe më pas, kalojmë të tabletat për gjumin në rast se do bëni udhëtime të gjata sidomos, kur keni jet lagun, ndryshimin e orarit, melatonina ndihmon shumë që të balansoni pak gjumin. Mos harroni të merrni krem përpara dhe pas pickimit, sepse është një problem shumë i madh dhe barnat antialergjike që mund të jenë qoftë si pasojë diellit, qoftë si pasojë pickimeve të ndryshme apo ushqimet që mund të konsumojmë. Më pas kemi problematikat me plagët që mund të shkaktohen, kështu që një dezinfektues të vogël, betadin, pak ujë të oksigjenuar, mos harroni të merrni me vete paracetamol, ibuprofen në rastin e temperaturës dhe sigurisht në rastin e dhimbjes dhe sigurisht do të mendojmë për zhurmën që mund të keni dhe mund të hasni në pushime, kështu mos harroni të merrni tapa për veshët, si janë gjithmonë më të harruarat, dhe termometrin për të matur temperaturën. Faleminderit shumë të uta se në kohë rekord i përmbledhët të gjitha. Mundova. Në rrugë të rresha për gjithë shpjegimin dhe informacionin që na dhe për shëndetin e syrit. Ne do ndahemi këtu dhe takojmë sërish nesër. Ditë e bukur. Ditë e bukur. Faleminderit.